Haide, dar vrei să-i banana. Cum să vrei, Roma, să mi-a 3.000 lei o bluză? Please, don't do that again. Don't do that again, please. Pipe dos Eduard, një një vëndë për përshtatëshën këtë punta u këtur ku të turimë. Sa herë më merë, ma li për ty merë, o sa shumë më merë. Ashtë tjërës në të një herë si ku kalonë orgasëm dhe pse e bënë. I still a virgin. Ky serial mundësohet nga sponsor general Abi Bank Vodafone. Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investime. Rrjeti par gigabit në Shqipëri. Ready? Vodafone. Falenderojmë për mbështetjen. Sallamerit tona, Bashkia Tiranë, Diplomat Catering, Spar, Fentimens, Frutët të thata Palma, Spitali Amerikan, Spring, Speed Taxi, Qendra Multifunksionale New Generation. Oh my god, sa e ndjeni. Qami? Në, aromë në lavdis. Po prit vi njerë dhe Ana, pas ta e folë. Unë po vetë deklarohem me humbur që ta një. Për transparent. Nise, më përpara të sqarojmë dhe ata që na shohin se çfarë ka ndodhur. Po, okej, okay, në këtë javë vendosëm që të vëmë njëra tjetrën në sfidë. Sepse ne e urrejmë kur njerëzit bëjnë krahasime se kush është më e bukura, kush është më e afta. Ne në fakt jemi për konkurrencën e vërtetë, atë të tregut të lirë, prandaj vendosëm të konkuronim me njëra tjetrën me aftësitë tona në shitje. Sërish, theksoj, edhe pse kam lidhje me kursimet, nuk kam me biznesin. Unë kot nuk punoj menaxher në një biznes shitjes sepse e di që jam fitimtare dhe më e mira. Wow, edhe sa lek bërë ti duke shitur banane. Do të thuash se sa e shita bananen e dashur. Po, atë duat të them. Sa e shite? Apo të ndjekim? Të ndjekim, ndjekim! Atëherë, jemi këtu te parku i liçenit dhe sot nuk kemi dalë për të pjeshkëruar, po për të bananëruar me Banana King. Le të shikojmë se sa bashkëpunues do të rrihen njerëzit për të bler banane kur bëhet fjalë për një kauzë bamirësie. Si jeni, mirë? Mirë, faleminderit. Janë Banana King. Banana King, i ke provuar? Shumë mirë. Ti do blesh banane apo jo? Do blej banane, po. Është 1000 lekë copa. Po. Ai, ç'e bësh? Ti lekët. Rizje, pa vazhë. Pa mi e gjatë dobi. Po me provka? Ha? Me provka? Po kjo pra me provë është. Me provë është. Paguaj e me. Pa, pa, mere një herë, paguaj e pas të provoj. Shua. Pa. Dushka, është me të vërtet, dushka likët për pamirësi. Te kush është në pamirësi? Te këfë ndjavë në dryshe. Këshu që ne jemi shumë transparent dhe t'i gjithë. Bën 1000 lek. E, po posë për të lek s'ka banana. Bana King, jo banana. Viola. Jo, unë dua lekët, ti do marrësh banane. Jo, po unë t'jam lypse, unë dua të shesë Banana King. Hi, how are you? Good, thank you. So, do you want a Banana King in order to give me money? So, and how much is it? 1 euro. Or, 1 euro? Yes. Okay. It's okay? Yeah, it's okay. Why not? Thank you. You have change. No, I don't have change, so you can buy 5 bananas. 5 bananas? Yes! Nay, give me just one. Just one? Just one. Just 1 euro. Huh? I don't have money to give you back. No? Well, let's do this. And give, so? Me, and give me 5. 5? You're so good! Can I hug you? Thank you.
Hey, yeah, you're welcome. Thank you. Faleminderit shumë, je shumë e mirë. Oj, deri tani kam rezultuar shumë e suksesshme, nuk më ka refuzuar asnjë. Dhe vlej, kam bë, kam, si kam kohë. Si ke qenë? Mirë, ja. Aman me punë, u lodhëm. Dhe gjatë tani. Ke ke ngrënë mëngjesin, sa do ke ngrënë se vajti qikë vonë? Unë, ja, shpetë mëngjesin. Në, marrë vesh. Ti do t'a blesh një banane? Në mos e blem për Bana King, në mos e blem për kauzën, blie për mua, se më ra bret, ku kam gjithë ditën që bret kërkoj njerës. Ua, shumë mirë me qenë. 1000 lek është një banane. Po 1000 lek të ta marim, pëse? Rafsh. Pëse mos e marim? Urdhëra. Thank you. Shumë falenderit. E di që bananet të bëjnë shumë mirë në shtazani, sepse kanë shumë vitamina, sidomos Bana Kingët. Jo, unë përshëndetin tëmë, se mbi të gjitha, se jesh të zanë, prit e ja bananën. Jo, jo, absolutisht, të lutam. Faleminderit shumë. Take it, quna për gotë. Ta kesh me jetë. Quni. Hajde, ndërkoj që bëm paralele. Jo, më sakë. Haj një bananën, pasaj bëm paralele dhe unë do të shikoj kur ti bëm paralele. Mirë, ta i ndëna, blesh një banana? 1000 lek. Halë është e? E po prende është për bëmirësi, po e shes unë mbi të gjitha. Ska gjë, shumë mirë, s'ka problem. Tani unë të thash që do të shikoja ndërkohë që ti bëje paralele, kështu që vazhdo. Përshëndetje, stafi që ngjeni ju të gjithë? Stulim që këtë bëqë mobet me ju? Ju po të blini të gjithë nga një banane këtu, unë iki si zonjë, edhe ju dini të nderuar, edhe ba mirë si bëni. Paja ku jemi dhe, para ishë ka të shirë një. Bravo, je i mrekullueshëm. Ja, si bëhet biznesi këto. Një. A ne u pas vënë së gjirë me bananë. Do e djetë mirë ato. Po normale, Bana King. Dy, kush do blej tjetër? Hajde, radha. Tre. Ashtu të. Po pa misi, po. Bravo, do marrësh dy. Je i mrekullueshëm, nuk di që atë them. Stafi mrekullueshëm. Si jeni mirë, nuk po ulem që mos t'ju prish. Ua, ti po pi majti. Unë pi gjithmonë majti. Hajde ta blesh ndaj banane. Se dua banane, na le të bëjmë mirësi. Rregull jemi për dy banane. Do marrësh dy. Po, jo, do marrësh dy? Jo, nuk dua asnjë. Jo, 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 absolutisht. Jo, jo. Sinqerisht do ta marr sepse është gjë serioze, pavarësisht zërit tim që mund të duket as pak serioz. Pse nuk mund ta shesësh këtë edhe të përfitosh 1000 lekë tjera në mënyrë që më shkosh. 6.000 lek, 5 euro, 5.000, njëm pas ka dhënë 100 lek bakshish. Je, mirë banane, mirë. Falem dirit, mirë pashin. Falem dirit. Unë se kuptoj pëse duhet e të si e demoralizuar, se ndërko unë më kanë ngellur dhe shumë pak banane, tani, si jeni? Mirë? Mirë shos. Një sono, se fer i vajë. Dhe kisi, sa të mirë. Jam binjak, besoj. O, të vdi. U, da shuri. Një banane kushtë 1000 lek. Të plesht në një. Falem di. U, për të jap një tjetër, për të jap një tjetër, jo, jo. Kushtë të ra? A, jo. Ska e që në kushtë po. Të kapim dhe një të shesin dhe dy të fundit. How much? 1 euro. No, grazie. No, we have great. Okay, thank you. Vetëm goca zbashkëpunojnë, vetëm janë këto të huaja që po bashkëpunojnë me mua. Ti kisha shitur dhe këto dy të fundit të bjerë hatë. Si përfunduan banane, qiko. Goca, hajde, bëjmë në një foto bashkë. Ha! Si, shumë faleminderit edhe ju jemi. Sot jam vetëm unë. Okej, më keni gjanë dhe mua. Nuk e di se bashkëpunu se do jeni të shesë dhe di banane të fundit. Se të tjera ti kam shite. Një banane kërëson 1000 lek. Sa do blini? Dë. Sot. Faleminderit shumë. Jeni shumë të mira, faleminderit që na ndihni. Un kam bërë gjithsej 2200 lek dhe 5 euro, se ai qelloi zemër mirë, ai që i bleu të pesta. Po më ti sigurt se po bëmirsi. Si ishte më shtrimë?
Po do të qëmë të vërtet për pamirësimi. Po për mirë po, nuk është i sharmi jot. Zemër, sharmi nuk shet 20 banane me 1000 lek të vjetra, po na i tregot ti që i bërë për pamirësi, pra. Pra me osu zbërën e gjithë madhe. Oh. Se nuk si bërra për pamirësi për varja, ma s'ka rëndë si fare ta shofim atë t'i. Okej, okay, mund të shojmë timen, shqitjen time si e humbur që jam? Ta shqitet e? Dije. Në epokën e Google-it, kush paguan për të blerë dije? Askush. Po të shojmë, shqitemi. Për gjyna. Përgatisim pak faktet. Atëherë, në sfidën për të mbledhur sa më shumë lek, pasin shkak specifik, unë vendosa të shes dije këtu përballë bibliotekës kombëtare për habin e askujt, me që është institucioni i dijes, dhe kam përgatitur 5 kategori me fakte për Shqipërinë. Përshëndetje. Can you come closer? I can barely hear you. So, can I try? Yeah, but you have to pay. How much? How much do you got? 100. 100 what? Lek? Lek, yes. Shqipëria asnjëherë nuk ka fituar një medalje në lojrat olimpike. Sportet e saj më të njohura janë peshngritja, qitja dhe mundja. Albania hasn't won any medals in Olympic sports. So sad. Yeah. But the physics. Where are you from? Turkey. You're from Turkey? Are you here on vacation? Yes. How do you like it? What do you think? He's disappointed. What don't you like about Albania? It's so crowded. It's crowded? And it's like Ankara. Do you know Ankara? Yeah. I haven't been to Turkey. It is like Ankara. This is all I got. Thank you so much. Thank you, bye. Bëm 300 lekshin ton të parë. Të gjithë po kthejnë kokën dhe të gjithë po shohin tabelën time, po askush nuk po blen. Mund ta kem Facebookun ta? Nuk kam Facebook. Më vjen keq, po mund të më kërkosh në Instagram? Jo, dua Facebookun se dua të flas me pëlqen shumë. Okay. Po, mund të zgjasësh bisedën me 30 sekonda nëse blen një fakt. Për 200 lek, për 200 lek. Do ta blen një fakt qoftë me Facebook. Po nuk kam Facebook. Të ftoj për një kafe? Jam në punë. Do të disa profesioni kam? Ja, ja, shive gjithë. Jo, jo, të vetëm jam në punë. Ky është gjizori im. Ky është gjizori im. Ta mbaroj logjikën. Gjithë gocat kur i thotë se për kafe ka punë, unë stem tani. Aha. Nesër, pas nesër. Është me zë ajo? Ky është mikrofoni. E po tani i bje që të pranosh për kafe, apo jo? Jo, nuk i bje kështu. Okay. Përshëndetje. Përshëndetje. Kjo është Rosea, që ka emrin më të veçantë deri më sot. Dhe Rosea ne njohaj që para aty, ku po shiste libra për të ndihmuar një familje në nevojë në Berat. Dhe tani Rosea ka ardhur të më ndihmojë mua me sfidën time. Duke qenë se politika s'më duket e bukur, dua di një fakt të bukur për politikën. Një fakt... Wow! Wow! Okej, do gjej faktin më interesant këtu. 7 kryeministra në historinë e shtetit shqiptar janë vrarë. Ata janë Ismail Qemali, që është helmuar, Esat Pash Toptani, që është vrarë në atentat, Hasan Prishtina gjithashtu në atentat, Xhafer Ypi është bombarduar, Idhomeno Kosturi është vrarë në atentat, Kostaq Kota ka vdekur në burgun e Burrelit nga torturat, që është një mënyrë të fshehtë për të vdekur, dhe Maliq Bushati është pushkatuar si armik. Ky është fakti yt, që gjithashtu do jetë një suvenir nga një episod i Hostel Bajanavel. Ti mund të më japësh sa të duash. Okej. Okay. Yeah. Por shumë pak sepse e kuptoj që je me një mision më të rëndësishëm se imi këtu. Gjeografia? Fauna. Gjeografia fauna. Okej. Okay. Në vitin 48 para Krishtit, gjatë pushtimit të Pompejit, Jul Cezari ankoroi anijen e tij dhe zbarkoi legionin të pushonte në palas. Pra Cezari ka shkelur dikur në Shqipëri. Ti e di këtë? Ja. Tani e mësove. Urdhëro faktin tënd, ruaje se sy të ballit ose jo. Sa të më japësh? Goxha, mirë, shumë falim në erit. Mirë, pafshim. Pafshim. Të gjithë flirtojnë me mua, po asë njëri nuk më varë. Shona, doni të blini një dije? Jo, seriozisht. Hajde. Të gjithë një gjithë të bukur për ju. Pasi performoi në një dasmë në Maqedoni, të nesërmen Angela Peristeri i propozoi dhëndrin në supermarket. Ai u martua dhe i tha të nesërmen që unë ty të kisha majt në plëm dorës. Kupton dhe kjo i tha jo sepse është monogame Angela, më thotë. Ky është fakti juaj? Mund ta mbaj do doni një tjetër? Jo. Do një tjetër. Okej, do. Sa do më jepni, sa do doni ju? Wow! Goxha mirë. 450 lek. Ai xhaxhi më pa shtrëmbër, po shes dije, jo prezervativa këtu. Sa të kesh?
Po tani ti po i lexon gjithë faktet, nuk e pik interesi ta blesh. Ka janë një gjë më shumë ajolës. Ai djali më vodhi dijen. Si je? Si kalove? Si dukesh? Është një gjë e fortë vet. Mirë shumë në televizion. Po, po, xhirojemi për momentin. Po sekondë, di komo. Ja, ja, ku është atje? Përshëndetje. Tani s'kam si kokë të dhëngur, gazetë. Oh, më rëndë, më s'ka gjë. Ti jesh komra dhe do thotë çika po garantoj. Jo, jo, dëgjoj, do bëj unë diçka, më që ti nuk e me vete për momentin, unë do të lexoj një fakt falas. Fakti është Tirana është kryeqendra botërore e bektashinëve që nga viti 1925, vit kur bektashinë u ndaluan dhe u përdhun nga Turqia. Kjo është e jotja. Unë do të zgjedh art dhe kulturë diçka aty. Okej? Në edicionet e para të festivalit të këngës, e njëjta këngë performoi 2 ose 3 herë nga artistë ndryshëm, por sidoqoftë vetëm një version shpallej fitues. Ma ha mëndja që ty si intereson fare kjo. Jo. Ke 200 lek? Pa. Ja. Merë edhe këtë mbaj e suvenir ose hidhe në kosh, bëjsh të duash. Okay. Doni të blini pak dje. Keni shumë? Jo. Nësë këtë 200 tona. Qërë dje shetë? Janë fakte interesante për Shqiprinë. Për ata që s'kanë nënda, për ata që kanë nënda? Për të dy palet. Ka gjafë që nga ato në mëndë edhe ta pa mëndë. Po jo, edhe ata që kanë mëndë kanë nevoj për më shumë mëndë, dhe ata që s'kanë mëndë kanë nevoj për mëndë. Bje dhe akord? Qa ke baruar? Nuk e kam baruar shkollën, kam që në ekonomikë. Në ekonomikë? Pa. Blitë shifra, blitë shifra. E, punë e losë me shumë. Qa di ka ekonomikë? Po ju që keni bërë? Unë në mjekësi, për farmakologjinë, 25 vjetë. Wow. Nga jemi. Me origjinë nga Berati, po jam lindur këto. Kemi. Si je? Po, ti je? Unë jam Elisa. Elisa. Okej, okay, ja një moment Elisa. Okej. Okay. Po kam nxitim. Kemi një blerë. Okej. Ju pafshim. Nuk do blesh. Mbaro punë. Do blesh një dije të lutem? Do blej një kuriozitet për Shqipërinë, çfarë të intereson ty? Kemi gjeografi, art, kulturë, kemi fakte komplet idiote. Fakte komplet idiote Elisa atëherë. Shumë faleminderit që ndalove. Ishte një bisedë shumë e këndshme. Shëndetet dhe suksese. Faleminderit. Fakti për ty është piktura Moonlit Night e Emil Noldes e bën gjithnjë për të qartë Armina Mevlanin. Të thashë është një fakt i parëndësishëm dhe ky është fakti jot i parëndësishëm. Mund të paguash sa të duash ti. Okej, okay, po. S'kam shumë lek. Po shoqja pse nuk vjen? Po jeni të dyja shumë të bukura. Unë s'kam lek. Asnjë 100 lek? Jo. Kam marrë në shtëpi. Ke 100 lek? Okej, okay, mund ta marrësh faktin falë, s'ka problem. Faleminderit që ndalove. Je intriguar. Çfarë do të dishti? Flora, fauna, gjeografia, politika, fakte të përgjithshme, art, kulturë për Shqipërinë. Sorry, what did you call me? What did you call me over there? No, what did you call me? No, I heard what you said. Now you pretend you don't speak English. Please don't do that again. Don't do that again, please. I'm sorry, sir. What did he say to you? Again. What did he say to you? No, he's like, literally, blackie. Why? He called you blackie? Blackie, yes. Verte? Why? Blanco. No, you said blackie. Papo. I'm not leaving. Blanco? And you can record it if you like. Yeah, that's Spanish, have the rogues. Si son hap rogues Spanish? No, he's riding his bike. He said, blackie, and he's like, why? I'm sorry, let me clear it up for you. I'm sorry, maybe there's a misunderstanding. No, because no, he says that he meant move away or something like that in Spanish. Why did you speak? Pero habla español con fluidez. Lo que él dijo no es, no es, por favor. Váyase no, en el camino. I understand. It was not that. I understand. I speak Spanish, I speak Italian, I speak English, I speak German, I speak French. Don't call me blackie. ¿Por qué se ha ofendido? Porque es grosero. Porque es grosero. Yo no camino en el calle llamando, oye, ese muchacha, blanquita. No. Don't do that to me. Do you understand? No entiendo. No me hagas así. No entiendo. ¿Entendés? Fal, a mund t'ja shpjegosh dhe njëherë çfarë i the? Hable español. ¿Entendés? ¿Entiendes? No me hagas así. Jamás no me hagas así. Ciao. Çfarë i the çfarë? Blanco. Po pse i the blanco? Bardh. Po kjo është raciste. Çfarë raciste? Është shumë raciste. Për transparencë, të quash një person me ngjyrë blanco apo i bardh është shumë raciste. Për dinjë të shikoj një qik?
Një në më e bukur se tjetri. Absolutisht. E thash unë këtë, s'më dëgjuat kur e thash. Atëherë, do të them kryeministri më jetë shkurtër në detyrë në Shqipëri ka qenë Qazim Koculi, i cili qëndroi kryeministër një ditë ose më saktë vetëm 12 orë, nga mëngjesi deri në mbrëmje më 60 orë të 1921-shit. Urdhëroni. Ta gëzoni. Faleminderit. Ishte kështu. Fun fact, fakt interesant. Transicional. U hodhët? Po. Çunat më dhan. Vetëm do di që ke zgjedhë sfidën e gabuar. Po nuk e zgjodha unë, ma dhan. Okej. Janë sa gjëra në jetë që nuk i zgjedh. Si banane, më mirë se. Po bananet e di unë si ishis ja po. Kjo tingëlloi kesh, nuk e kisha në atë sens. Shumë faleminderit çuna. Ta dhurusha. Orët kaluan, shenja ime u vyshk dhe u rrudhit. Unë nuk e di sa shumë, sa fakte shita apo sa dje u dhash njerëzve, po mund ta përkthejmë të një vlerë monetare. Po pak, e ndi që kam humbur dhe kjo sfid. Ne në mërë pak sa mblodhe. Uleta ime shumë serioze. Pita shumë pak sa rëndësh? Është, është qikësh. A dhe është tise? Atëherë. Po ti që nga për të nëndirë për të herë? 500! 1000! Kusurin, kusurin! Pas ka vjedhur kishën, Alberta! Për të më duke të ishte një 500 lekë tjetër! O, oh, Alberta, të lutëm! 2000! E mirë, ka bërë 2000! E 200, e 4, e 6, e 7, 8, 9, 3000 lekë! 3350! A, mos jam bërë këshishet e tua këta zemër? Jo! Mos ki një budget tjetër, shikoj. Jo, Fjola, po provoj ti të shesësh kuriozitete për Shqipërinë. Me çfarë dreqë rast? Të gjithë njerëzit kalonin dhe ndalonin dhe thoshin mos do të të jap unë ty ta dihet. Po Alberta mbas janë më të zgjuar se ty, okay? Ky është më në fund realiteti. Alberta nuk është ashtu zgjuar sa të gjithë mendonim. Megjithatë prapë ka fituar më shumë se unë. Dhe tani jam shumë fitimtare. Esmeralda. Ja, ne sa seriozisht pas ke marr moj. Dhe se përfundimisht këtu asnjëri nuk e kupton arkin tim. Po sa bëra? Jo, jo, një sekundë, një sekundë, një sekundë. Është rada ime se duaj që në shtëpi. Tani, unë për të mbledhur lekë, shita rrobat e mia, shumë të bukura që i zgjodha me gjithë qef për bamirësi. Po kuptova që unë jam skandal në tregti. O te, unë mendoj që i ke shitur shtrejt. Jo, më jo, që ti bijem shkurt, unë jam fitimtare. E di qa e shojmë, atë e shojmë. Sot kemi ardhur te tregu në Shkos, te tregu i rrobave të përdorura, ku do shes rrobat e mia të përdorura, të cilat nuk i dua më. Ktu është pak zhurmë sapo kuptoj, kështu që duhet të bërtas. Mund të marr një nga këto tavolinat për të shitur rrobat e mia? Faleminderit. Pjesa e parë është rregullimi i dyqanit. Sepse unë besoj që kudo që shkon dhe të kesh brendin tënd dhe të dukesh bukur. Afroni ke firma në këtu shabanit, afroni ka si e ma me tira këtu. Samir gjeta një partner, ti përshjes ti e ke emrin? Unë Amarido. Amarido, përshjendet e Amarido, dhe ti shetë këtu? Po. Do më dimosh pak se unë jam fillestare dhe nuk ja kam shumë idenë se si funksionon. Po, po. Ta një unë... Po, të mindo të shpegoj unë sa të përshjes. Po, super. Do më shpegosh ti sa të shes? Po. Super. Tani, ti si me ndonë se unë duhet i vlerësoj këto robat, për shëmbull. Këto gjinset janë... Po, këto gjinset janë shumë të mira, sa më të shesu këto? Me ndjara këto i ndjara 3.000 lek. 3.000 lek? Po. Po, unë i kam blerë 20.000 lek këto. Shkurt i ndjara 5.000 lek. 5. Po, këto fustanin? Këto fustanin i ndjara 7.000 lek. Më shrinë të fustanin sa gjinset? Po. Mirë. Ja, te macëm i pjale, sheva te macëm. Po, këto, jo, këto nuk i shes, këto e ka marrë për fatë, se mi ka qëndjesur gjyshja, e duha të shes sa më shumë. Kë, këto? Te macëm. Jo, këto nuk i shes, ti kam për mija, ti kam për zbukurim dyqani këto. Aj. Po, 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 po. Butiku i vjen dhe era kanel tani. Faleminderit. Vetëm dorëm. Super, lekët do i vëm këtu. Ky fustani është 7.000 lekë. Faleminderit. Po kjo është? Ajo është 5.000 lekë. 5.000 lekë. Mirë lash. Ka qa pazari? 1.000 lekë. 1.000 lekë është shumë pak. Të shi, është të përdojnë të shi këtë të shi. Jo, jo, duhet më shumë. Po sa lekë? 3. Shumë lekë. Ka e 1.000 lekë e të përdojnë. 1.000 lekë. Po mirë merë 1.000 lekë. Të qandër është 7.000 lekë. Kushe mori bluzë, nga vendosë janë. Të bëqenë? Qenë 1.000 lekë shre bluzë. Po, e mori bluzë. Qenë aty o mota.
Po 1000 lekë ku shkoj? Këtë çantën e jap 7000 lekë. 1000 lekë, ja? 7. Afroni këtu ka qenë mam mirë këtu Sonja, ka qenë mam mirë. Erdi firma këtu, erdi firma Sonja, afroni ma vje këtra këtu. Shumë faleminderit, ke shumë mirë. Afroni qik Sonja, afroni ma vje këtu. Zaketa është 3000 lekë, 4, 4000 lekë. Po nuk lidhë për biznes, se nuk ka qenë mua këtu. Luza të bukura, mali mirë, kush do blej këtu? Vallaj, këtë tregu këtu nuk është 4.000 lek, 5.000 lek, 3 cop, 1.000 lek, 4 cop. Po mirë 2.000 lek, 3.000 lek. As 3.000 lek nuk në verdit. 7.000 lek të vjetër? Po, jora, vështë të falimentova. Jo, jo, gjitha e fustan. A e shfustan një ripa, veshë fare, si 7.000 lek, që të voti? 1.000 lek, 1.000 lek. Jo, pra jo, jo. E pja gotën së pashin. Jo, e nuk pranoj. Nuk pranoj. Mi shkruja të një listë do t'japi një. Jo, nuk kam një një të prapurë. Dua të ashesë më shtrejta të mësani. Një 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 një. Në shumë pa. E po s'dinë po shtë trikti. Se 30 e rimi një kësë stani. Nuk e 30. Erdi trektari një që dhe. Po t'i pëtëre me t'i pëtëre gulirë. Me ka shtrejtë. Se tu janë lirë. Tu janë më të lirë. Merë zë të ka më në rajdo. Shkruj dhe e një dhe ka një një. E po të pak të në e vajtë të atë të një fustan të bukur nga të të. Të pak të në e mërë një fustan të bukur, më po falimentoj. Kjo është i tupi madhë që po më ndohë të mua. Bre, a ke pat i brek talët, që në vetë e orë, tu shite për i qinde. Dhe si beti këtoj. Sa e sa kushtë të këtoj? Qinde ki kjo gotë. Tani. Duke qënë se mua nuk po me ecën me shqitje dhe po më thonë që ishes robat shtrejt, jam kurioze të esirë rrethë rotu dhe të marrë vesh se qa bëhet me qashme me shqeshin të atjerë, që të di qa konkurencë kam këtu në trejtë. Që kemi, sa kushton kjo bluza? 3.000 lek. Kë fustani sa kushton? 3.000 lek të vjetra. Po kjo bluza me gure e bukura? 3.000, të gjitha 3.000 ke? Kush do blej robat të mira 3.000 lek kjo bluza? 2.000 lek kjo bluza tjetër! Zonja, roba të lira, shumë të mirë, më të mirë, se të gjithë këtu! Të shukoj mirë dhe këta qashesë. Hajde robe! Ty po të lë përgjegjës të biznesi, sa të këthem? Zonja, më faj, sa kushton këtë fustani? Sa kushton? Ajo që bëllit mirë. 10.000 lek? Sa është kjo qanta? 7.000 lek. Nuk është fare shtrejt, është super mirë, super lirë. Jo, 2.000 lek të arrosh. 2.000 lek e të arrosh. 12.000 lek bërra e motra. 7 e kam vënon. Jo, jo, 12.000 po kjo. 12. Po. Që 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 erdi njëri më ndimoj, këtë dhe rong të. Së dhe të arrosh të. Mos më folti më. Më ikë nga biznesi im. 2.000 lek dhe të arrosh të shatë. 12. 12. Parte 7.000 lek. Ku shë do këtë çantën super çmim, çantë firmato? Firmato, bitë! Firmato e mëzohë këtë si fjallë. O, e pja 2.000 lek, firme shabar! Firma Vinci, do këtë bluzën. 3.000 lek. 2.000. Se nuk jam tregtare mirë! Me sa duke, të njëri i mbrojtës nuk funksionoj sot, sepse unë kam bledhur vetëm 10.000 e pak lek. Unë po ju a them këtu të gjithëve që keni blerë sot dhe keni përfituar nga unë, do më shikoni në të ardhme se çfarë kam për t'ju bërë. Qoftë se vi ndonjëherë tjetër. Kjo bluza as nuk pati një shans të dilte në ekran. Qësa e bukur është? E kisha me dëmëndje për ta shqitur, e shqita që të mblidha lek. Dhe nuk e shqita, dhe më thënë. Më rëpapshim, shumë faleminderit. Që më futët dhe më marët roba me lek shumë mirë. Lek 10.000 lek! A i ndalë për qështë? Me qa? I do ti? Po ti asë nuk më ndimove, qa do ti? A jam një dështim, po i ki të pikturojnë dhe një gjë. Të bëj qik make-up, të kre flokët, kupton? Diqka i që dita bëj, ndryshën nga biznesi. Shikose, po ta mendosh një farë bamirësie është, se ata njerëzit blenë roba shumë të mira, shumë lirë, kështë që dikujt ju bë mirë. Në për 1.000 lek janë falë fare. Për justifikon kjo të anë. Kjo blenë edhe robat që kështë veshur Dea Michelle dhe kjo logaritme në kosto. Imaginoj gjithë jetën vetën që do më ndilë një robat në ankan, do bëhe shahe famshë dhe i blenë një për mira e osë me blenë asë 1.000 lek. Po në basë e këshkuar në vëndin nga buar, Dea. Dija një shoqe motivuese. Po ti në thua njërë që bërë ti?
Hajt mama, nuk e kam ishe fare, që ta shikoni insertin ti, nësë më është merë. Po mirë mi s'kaj, se fusim dhe ne, të ndimojmë dhe ne dhe bëhemi. O, më falni, ku ishte kjo energji, ku nuk luam lekët e mija? Që merë fare, dikur që më vini natë, me vërte që u lodha shumë, edhe nuk e vlerëson të njeri. Edhe në fund s'kam fituar asë gjithë, dhe unë me doj... Unë fshita fruta thata. Po, ne se qarën si e ka nërëm lita andës, u lodhë matë kapelën, hajde anë. Po, la jam lodhë, më t'i vasë një tek, e? Hajde ta shi. Qartë azimu shumë se unë. Po nëjse, një sekund, një sekund, një sekund, një sekund. Shqipe një mjeste që kam hequr, edhe vazhdoni me nëmë. 4, 5, 5. Bilbilja jonë. Ta shikojmë bilbilin tonë. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. And all that I can see. Falenderit. Lemon tree. Ta një grof qik situata. Ku jeni? Down on the wall, sitting, sitting, sitting. And all that I can see, faleminderit, is just another lemon tree. Djema, nuk e pun për shtypja, që? Fali, mos ju shqetësoj. Ja, mirë. Nëse, kjo nuk ishte nisja më e mirë, jam pak e demoralizuar, temi të vërtetën. Po, kjo nuk ndryshon faktin që unë do vazhdoj t'ju çaj veshët edhe për pak kohë, derisa dikush nga ju të çohet nga aty ku është edhe t'hedhi lek. Nëse nuk çoheni ju, do vi unë aty ku jeni ju. Faleminderit. Suportoni artistin tuaj vendas. Harrova tekstin, po çfarë rëndësi e ka? Djali. Si e? Okej. Nëse kënga duhet ta kisha pranuar që në fillim nuk është pika ime më e mirë. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Laisla bonita. Buzëqeshja shumë. Buzëqeshja më ngrohtë në lekë keni. Laisla bonita. Çabodik, no. Po. Në kontime të lirë. Nëse kontribuon, do të tregoj pastaj çfarë bëj edhe. E, hadi. Pas kostime të lirë. Adi e më burë. E meshë, meshë, meshë ullë. Adi e këtu, adi. Ja, dori tjetëri. Po, ha, pas ke lekë, ti pëse thua, s'kam lekë. Po, i kam dhaja më shkirë. Qa, po, qa si meritoj unë lekët e më dhaja tani, këtë po thua. Nise, nuk duat të të vëmë shumë sikletë se kash, mendoj se duat të largohen. Oke, jo, vazhdojnë. Falem derit. E dhe unë jam. Këmbët s'më mbajnë, po më mundon një dashuni. Vedo për dëshpërimin duhet kështë të hedhë një lek. Djema, si jeni? Këmbët s'më mbajnë, si jeni? Ju duhet një këngëtare për sonte, apo jeni mirë? Jeni të sigurt? Pada shuni. Je, unë këndoj. Mirë, në i lekë desa unë. O, Indris, ku ma varë njëri. Si jeni, unë këndoj. Si jeni, supportoni artistin tuaj. Vëndat. Faleminderit. Lek. Fjala të mkudo në botë. Në zemër dashuri, mirë më gjesje të si thot se në radin njerin. Kjo botë që të ndit jepin, ti botën e gëzo. Stanoj shumët, sërdova më falj. A keni se dërë? Tell me why can I be there where you are? Veti kërkuat of be kemi. It's just a feeling I need to walk with. Tell me why I can't be there where you are. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. Faleminderit.
ca tu, me këti me dica tu, ku jo tash me dica tu. Si kalun vitë t'ikën, asi herë më nuk u lidhëm, jemi rritani ma bejbe, sa herë më merë, ma li për ty merë, o sa shumë më merë. Ndërko këndër shtarët e mi përbëj namin. Tani pëndrojmë lojën, tani pëlluajmë pisët. Edhe... Tani do punojmë me preferenca muzikore. Uroj që kjo t'na eci. Si jeni? Nga garantoj që këndojmë mirë sa jo aty. Ja, ajo përna për që e ka shumë më të drejtë. Po... Kur nuk di as gjë, si më t'a dish? Ti s'më t'gjove mua. Sekreti ju. Shkumi një ku e ke sekreti. Punoj me preferenca muzikore. Mendoj se është ajtë i minikë. Pra kjo është jo e prerë. Nëse do doje të kontribuoje për këto korda vokale. Si këndoj? Unë këndoj, do me të mund dalim aty diku, se këtu nuk mundemi edhe unë mund të këndoj. Me një aga pila ku. Qa, keni preferencë muzikore? Jo, jebi, të shka, të vëtën, unë nuk do t'jap dhe këtë jepa të gjatë telefonin, se dhe me vete s'kam, se jam punë, që që... Tani, unë nuk mund të nëzjerë asë një, As minimumin e vokalit tim nëse nuk e shoh. Ej, jam fitimet e mija këto. Do, si është, do hedhe shumë këndoj? Nuk duhet të të vjedh. Qërë një të ka? Falem deri. Ta shi më të këndë. Po, suna, si jeni, unë këndoj. Po, të jetër shumë. Edhe kërcej, jam e bindur, kam... Ja e bindur në aftësit e mija. E vetëm e që mua më duhet, e vetëm e që mua më duhet lek. Sa shkota, sa të dëshironi, nuk kemi një kuotë fikse. Pare sa ju përqenë performanta. Nuk gjoni dot. Më të provojmë diku tjetër? Oke. Atër më mirë këtu besoj. Kusës kënga juaj e preferuar? Keni një këngë të dy bashkë? Të dy bashkë, jo. Po, i keni veç e veç. Në mendoj. Tani që mendoj, ju s'keni paguar akoma. Po, do zgjidhim diçka, besoj. Falem derit. Atërë, po, ka që besi se mjaftojnë për dy këngë, që zini repertorin. Se di ka të tabem? Qa këngë është? Unë di qdo këngë. Qa të vje para mëndë të thuj, këndoje? Po ndi qëta këngë? Pa e para më që të vje nga gjitha këngë që vje. Po kova, janë shumë lekë. Kërce më mirë. Janë shumë lekë. Kërce më mirë, kërce. Do me thënë u përpoqa. U përpoqa nuk e di aja a i slyva i vlejë, po, falem dërët. Oke, kalëp shë mirë djema, edhe më saroni gjeni këngën tua, ju shmë rëndësishme njetë. Për shëndetje, si jeni? Ja, unë këndoj. Mëllë pesë të tjema. Unë këndoj, basë të nuk është... Basta duke besoni edhe basta kjo nuk është momenti më i mirë që dikur vje dhe të këndoj në vesh. Po, në këndoj edhe të pak të në ti duat të besosh në këti shumë po them edhe në aftësit e mija për të kënduar. Po, nëse të kështë dëshime dhe më jepje lek. Që do me thënë lek të vogla? Lek? Falem derit. Se më
mos vendos se do të t'i kthej. Kamerak. Jo, oke. Okay. Do të këndoj tani? Jo, kamerak. Oke. Okay. Po më duket sikur po të vjen. Kamerak, këndo kur të ta djesh të kollajshme dhe të arrish gjëra. Po, një ditë kur unë bëj myll, atëherë ti do të thuash unë kontribuova për këtë. Atëherë unë do të them një gjë. Faleminderit. Faleminderit. Pra unë, Cigania, Esmeralda juaj, për sonte, duhet numëroj lekët që arrita të fitoja nga gjithë puna ime që të temi të drejton ishte jo pak e lotëshme. Kemi një 2.000 lekësh. 2.000 lekësha. Telefonin që i morëm djalit, na u deshtja këthenim, se sigurisht nuk donim të kishim probleme pastaj. Kemi këtë 20.000 lekëshin që ishte arritja e mbrëmjes. 2.000 lekë. 10, 12, edhe 20, 32. 32. Kogja. Fitimtarja me të nesh, miq, në nderove. Ano në nderove, me vërtet. Do shta e kuptoj në artin të ndë. Unë të nesë, që mu fitimtarë. Që kërë që kërë dada shumë. Po normalë. Të lozër e si ke kërë dhe të vokale, do pjasër në nisër. Nisër do këndesë të rishë. Kur është koncerti ju drejtë Italië? Kur është koncerti ju drejtë Italië? Shumë herët. Po faj se Megi po rrisë shumë ort. Megi, po ti mos u mërzit, moj, se të ndimoj unë. Mos u mërzit, moj, se krenojemi me likët e mija, moj, se më të shke. E di me ti, po ju e dini që në marrë sfidat pak seriozisht. Marja, e shofë një sërtin ti. Hajde. Man, demoralizimi, kësa. Okej, okay, siç mund ta shihni, un jam në vor, jam veshur si një karamele e vogël, sepse për të sfiduar të gjitha mikeshat e mia, un do shes fruta të thata nga palma. Tani nuk e di pse u vendos që un të vija në vor, mbase sepse dikush mendoi që në vor nuk më njihni, ndërkohë që goca hajdeni pak. Si, një vajtë për shafoj të dy javë njërë, hajde një këto usatë mira. Këto gocat kërkua të bëndin foto, ta një do më thoni pak sa e shikoni hostelin ju këtu në vorë? Pa, pa. Ku që jamon? Miki po janë. Nja një mision të dështuar që ta një do t'i shes të gjitho kikirikët. Dua ta filloj me ta vorjan të vjetër. Për shëndetje. E keni marrë pensionin? Po pse me pensionistët me eri? Kush do t'i blej këto kikirikët? Ma kam sa futa thata, do i blesh për mua? Sa të blej? Sa duash ti? Sa bën një? Sa do ti? Një. 1500. Pajti më prit. Hajme po juve, sa qajeni, ju qajeni, si jeni nga ta që e pini kafe në 7 mëngjesit që ta merri me 200 lekë. Do kikirik me lëvore, do misra të pjekur. Jo, do bajame? Bajame ta. Ajde, zotit i shtoft. Ja i ku një, bismillah. Si e bën mami me lekët, një sekundë. Du është i kartë monedha, po? E, hëmi keni argjuar gjitha lekët, ë? Merë. O, goca, do një kikirik? Po pse s'merë një kikirik ju? Po! Jo, po shikon se s'ka foto falja, se s'dojt një lek, hajde. Sa e dote? Se ishe ty, se... 1500. Për ju, po mendoj që jeni nxënëse dhe them 1500 sot arrisë të shmimin. Që që për pensionistët dhe nxënëse të shmi 1500. Këto po bëjnë foto, e duhet paguani për kërë foto. A më mblidhe një lekët bashkë, bini ca kikirik, mëse do bëjnë foto. 2.000 lek. Po jap shpimin më të mirë. Blik i kiri këtë deshe foto. Mi bëj foton pasaj. Jo, s'kam besim. Du t'kesh besim. Yes, jam që vuta, jo. Hajde, mi kiri kënë, kiri kënë. Shi, o zotra, dhe du t'kesh kur besim të burra. Ti qenë besir. E s'u një realada. Dhe se t'abrion. Ti do vazhdosh të jesh i lidhur pas t'i gjerimi. E dashra jo të nuk do ndajt nga ty. S'kam dashur. Po hajde pra. Sa bëjnë edhe? 10.000 lek. 10.000 lek. Sa burra me këmish. Si jeni? Do një sa fruta tata? Fruta tata, do një? Falem dërët. Zdo? Po do i paguash këto, se mos i mirë falas. O, ju rovës këmisha juve. Ja, me dosja i tjetëri. Merë vesh sa bëhet? Më si qua njerëzit që jetojnë në Vorë? Vorjan? Vorax. Vorax? Pa. Qysha si ilaçmizash? Vorax.
Ora, haj kikirik në të vënd. A haj puta të vënd, haj të vënd. Falem derë, do përta tata? Të lutem, të lutem! Marsh 2, 6.000 lek. Ta. Po? Perfekte, zgjithë që të duash. Cash. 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 Zero cash. Na duen cash. Cash, cash, cash. Jasë, njësë këve. Po gozë, do marrë gozë. Do marrë dhe ti? Nuk kam kasë! Ta timet! Meri nga unë, aman. Meri, të të korruptoj pak. Po, e korruptova. Unë bëllë si histori. Falem derit, shumë falem derit. Hajde këtu, hajde, hajde këtu. Ama meri një pako tani. Meri një pako, më zbikot. Kaqët, hë? Magna gjuja se ngeri për për ju farë. Për vërte? Po të ditë sa bën kjo? Sa po mjep? Sa ke aty? 1500 mjep. Edhe s'gjithë qa do gruaja jote. Edhe ta përshëndesim shumë gruan. Në qendrën e Vorës i dhët leku. Do blinë një gjë? Do i marë është i gjitha. Juve po t'jeni të mirë, mua m'jepni për një nga këto, 2500 lek. Javim 2000 lek, jemi në kolegë. Okej, po super, qa do nga këto? Vetëm ti do blesh, po do blini të tre, jo? Ja, të tre, jo. Tre, në nënë si të jetin, e po. O, qa dashuri, ajtë dhe ti edhim kikirikët, meri këto. Opa, opa, leku, leku, letë. Do blesh një gjë? Bli një kikirik, tu bëfsha një frutë patë, fara le djeli që të duash. Në jam në kretë detyres, nuk haja s'fara, të kikirika. Okej, nuk duham të pima s'gjë. Gjës të pisë blen nga gjë, ima u nuk blen nga gjë ajo, ta shumë fundi historisë. Por, marë i qo për shqep, jo se ta shes, ta marë për... Po që do e shes, është i e diu, nuk ta letëzoj, se ne të biznesit e letëzoj njëri tjetër në sy. Qa do, s'gjith e vetë që do marësh. 2000 lek. Faleminderit shumë, sot djeli shkërqen për mua, nesër shkërqen për ty. Quna si jene? Të blini gjë? Ju lutem, merë një cafta thata. Po mi më unë gjithë kjo gotë zdi ullëm lokal, super reklam, njërë duhet të them të super reklam, dhe asni nuk vjen të blen nga fruta dhe mja thata. Mund të shërbesh me që ullëm. Mund të shërbesh me ca lek. Hajtë zë fëtëm do luaj bilardo ta, një shpejtë se s'kam ko. Sot jam grejt më arsyen kujtja fra. Ore, shemi qinë. 3500. Kjo? Pa. Po kjo? 4000. Të reja të vjetra. Të vjetra. Ha, mërë ta shqy do i blesh apo jo? Ha? Një tuf këllë mojë për të majtë, një tuf e qarë për mundë të nejë. Këto që nga si jene. 5000 lek në që se unë fus një nga këto topat të të kropa. Ju të mjepin 3000 lek. Mas me i fut? Pa. Se të djesh majra djesh, si më shkja. Pa, absolutisht. Ma mëso si të mbaj këtë që të bëjnjë? Ja se të tjaroj. Ma mëso. Ja se majrë. A mërë, po shtype pra bëje. Nuk ti me bëje. Jo, po bëje të këni top, të shofu. Ja, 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 Duart, një vënd të pa përshtachëm këtë, pëlltau, këtu të fute të rrimë rrëta. Kabe stekën, kabe. Për që ndrohë, këtu. Ullë të rrupin, ullë, nuk prekë, nuk prekë parë. Ullë atë të rrani parë. Ullë dhe parë, për që nuk prekë më marë. Tu. A, mërë, ha. Me frimë të lejë, me frimë të lejë. Ha? Gjue. Po nuk gjuhet këshu. Po gjuhet. Nuk gjuhet ashu. Unë të e fusë të topin tani këto. Pas ke lekë ti? Që që lekë këtu? Dhe një punë në surje. Ke pëse punon ti, ka që i vogël dhe punon, që a punë e bënd ti? Me vërte? Po ti e di se qarë ti gatua një gjë ajshtë të mirë me këto bajamet? Apo s'do bajamet, që a do nga në tjera? Do bajamet? Pa me kam e vërte, apo do fara, apo do kikirik? Sa kushtë të më fara? Kje, do kikirik? Kam një qmin për ty për gjitha. Një pa më para unë. Falem derit. Ndre, do marrë shtë të ta?
Sa janë parë? 3.000 lek. Qysh, 3.000 lek, 3.000 lek, blejmë bëjtë pak u pak. 2.500, 2.500. Falem deri. 1.000, mi e pëj 200 qa. E një 200 qa? E di 200 qa. Na 400. Bakshi, oh. E jenë regull? Jemi super në regull. Kush do marri fruta tata? Shu falem deri. Kur jeni nga Vora? Jo, unë jam nga Fushkruja. O, dashuri, janë nga Fushkruja, erdhë për mua! Kemi marrë shpirë, shrop. Edhe një gjë tjetër mere. Jo, jo, a me mere mere? Jo, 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 lutem. Po, unë duhet t'ishes dhe duhet t'ike, nuk duhet t'ikë më gjatë. Pra ndaj, mere dhe një tjetër. Jeni shumë të mira, jeni shumë të mira. Shumë faleminderit. Mua, futa thata për të gjitha ju. Faleminderit shumë, jeni shumë të mira. Mirë, do merrni me për të? Po, nuk do merrni. Erdhëm, jo, thjesht të folur për takun. Shumë faleminderit. Kikerikat, nuk e hani, ha? Që jeni shumë të mira. E di se duken ju si suedeze. Jeni shumë të bukura, ju dua shumë, jeni shumë të mira. E nën, ju duhet gjithë. Ti keni kalamajt me jetë. Faleminderit. Arritëm në Marikaj, ecë ecë, arritëm në Marikaj. Unë ta dini që unë ja kam shitur cave 5.000 lek, po juve po ja u shes. Po juve po ja u shes shumë lirë, që ta dini. 10.000 lek të dyja. 10.000 lek të dyja. Kush i blen këto të dyja 10.000 lek? Wow, njoh njërin që shkopi si ty nga jeti. Nga preza. Ke motor jo. E një fejlën ti? Ka mbaj mën. Puno parukere. Asa gjani. Ua, sa gjani ti ma të. Dalo aty, ndalo, ndalo, ndalo. Mi e 5.000 lek për këto edhe jeni të nderuar. Po që me versi? Jo, s'ka. Më shef më mua, jo. Mati, tani po të rëmbem që ti dhash, duhet ti kisha dhënë, se mu të mikni. Sa do me apështi? Në që t'jave mikni, po e pitu. Jo, s'dua hekri. Po nuk e, 10 që s'jan do t'va për zonë. Uallë, 10 që? Perfekt, do ishte 10.000 lek. Sa ke atë? 1, 2, 3, 4, 5, perfekt, mbajnë. Meri, të lutë e merin, po mëse kikëri këtë është... Me qënë se djemë të qina ishte mirë, sa të mos më merinin, këto shkojnë për të gjithë fëmijët që më kanë shoqëruar për gjatë gjithë uthtimi ti, mund djemë si Rocky Balboa. Nuk ka qënë fare e thjesht, jam lodhur shumë, zot i lartë të di, 10, 14, 16, 34, 35, 36... Psikopate. Psikopatia. Ti biskuq. Pa pjekuria rrimaja. Ti është kontribut për grupin. Rrivjet e 9.900 lek. Nuk do mbasë shëtë gjë për vete. Së gjova. E dashur, nuk do mbasë asgjë për vete. Ana, nuk më vjen zëri jot. Megi, zërimi është një gjithë pedonales dhe nuk të vjen ty. Zemër, përkthejnë lek, zemra ime në lek, zëri jot që ka dëgjuar në tërë pedonale. Më flajni, po ato lekët ato qënë për bamirësine. Po, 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 lekët ato qënë për bamirësine. Edhe janë pak, por çdo kontribut i vogël ka vlerë në rastet të tilla. Absolutisht. Kështu që ne do i qojmë ku do i qojmë, të fundi jam ndryshe. Po, tek Arber Hajdari, do mbledhim të gjitha para tona, që është një shumë shumë e vogël dhe modeste, por kur e mendon, do bëj një ndryshim sa do të vogël për personat që ka nevojë. Edhe se bërë me dasim. Shumir, bravo, vajza. Edhe të tjere të bëjnë të një gjë. Që do bëjmë në tani? Të edhe shumë Labi Labin. Po, dhe sot e ka Labi Labi, është një temë seksi, dhe ndërkohë je që jo, Viola Trudën, do i kështë ta blesh një sufaqe, zëra i me, me që në ndrite me ato bananet. Du gu vu gull. Kemi vajza. Si e. Hai. Jam Agulja. Juve? Unë jam Siela. Unë jam Fiona. Gëzohë. Duar gota. Oho. Shpresoj që ti me do të reja shumë sinqerta. Okej, shpresoj dhe unë. E mirë kjo. Atëherë, vajza, ne do bëjmë një lojë. Këto janë disa pyetje, edhe këto janë dënimet. Dënimet do t'i përdorim vetëm në rast kur ne nuk në pëlqen, ose nuk mundemi t'i përgjigjemi një pyetje, okej? Okej. Në ta fillosh ti. Shpresoj mos jenë shumë. A shtirësh ndo një herë si ku kalon në orgazm dhe pse e bën? I still a virgin. Cute! E ti?
Skip. For sure. Skip. Un po, ndonjëherë për të kënaqur partneri. Po po, duhet. Timi që bërë skip, ke një dënim. Po, e kësha kap dhe dënimin, do ishte më mirë. Jo, jo, më mirë. Të regoj vajzave një foto të të dashurit tënd, ose të një mashkuj që ke fiksim dhe dëgjo si na duket ne. Vetëm ne, vetëm ne do shikojmë kështu që. Nuk kam që të regoj, mund të regoj majë ku si në matën ti, më është shumë. Je lesbike ti? Jo. Por një djalë nuk të pëlqen fizikisht, si e refuzon, pa ja thënë troç. Shtu kem nga të gjithë kontaktet e mundshme që mund të kem me atë, nuk lëgjurëm ose nuk e di gjë një për tekst idiot, që dhe ajta kuptoj që okej. Po, ndërsa kem bibi blog kudo, Instagram, Facebook, kudo që e ka. Ja, ndërsa unë përdor friendzonimin, të kam si vla. Sheri i fundi që ke bërë me të dashurin, çfarë ndodhi? O, këto të dy as kanë të dash. I bëshë në të marrë një derë, në duhet bëjmë një derë tani? Po, okej, okay, ja e bëjmë pak më interesante gjëndjen. Okay. Ka punë, ka pasi? Vazhdo ti, dhe që fillove. Telefonoj një agent Rory Max dhe kërkoj një apartament me qëra ku të mos dëgjohen ulërimet. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, si jeni? Mirë, si kalon. Unë kërkoj një apartament me qëra. Po, nuk ka rëndësi vendodhja, thjesht kushti vetëm që kam është të mos dëgjohen shumë ulërimet. Mos dëgjohen ulërimet? Pa. Po, pa tjetër, po në qëfar zonë apo s'ka problem? S'ka problem, nuk ka problem. Ndër në qëfar po të gjithë jeni ndër në qëfar? Nuk për shpun fare, nuk është problem. Nuk është problem, no? Pa. Okej, mos gjithë një numër kontaktit të ta? Po, është kë numri që ju mora këtu. Po, e jam me telefon fiksa dhe nuk është. Okej, në regullë, ja dërgojme me mesaj. Byllem, byllem, më mirë se nuk po bëhet gjë. Lërë, vazhde me pëtje, të mërë një pëtje. Okej. Ke qenë të njëherë në hotel me një mashkull, por nuk e bërë asgjë, sepse dhe qëfar ndodhi? Pse dhe qëfar ndodhi, nuk e bërë asgjë, për qëfar shkuat atje, më falni. Mund të ketë ndodhur, sepse kam qenë në ditët e vajzave. Ndërsa ne dyja mendoj se ne detyrohemi gjithmonë të bëjmë dare, duke qenë që nuk kemi të dashur dhe Zoti dhe universi po na mallkon. Vazhdoj unë. Fshi make-upin para kamës dhe vazhdoj lojmë pa grim. Thank you God. Po të shumë God, e të duaj pa titër ku të nimi. Okej, okay, shpresoj ta prish këtë. Do e mund të kap me zi, po e prisja këtë moment. Unë e urrej make-upin, sidomos në këtë gjendje që është sot. Është moment dalë fytyra ime e vërtet. Ju lutë pak mbështetje, come on ladies. Vajzat janë më të bukura pa make-up. Prandaj ne kemi vënë tipe. Po e kaloj me shumë sportivitet. Nuk e di në cilën gjendje ndodhem tani. Do të fshesh edhe komplet syrin? Edhe syt? Edhe make-up? Se di, mendoj se do dukem si panda, nëse do vazhdoj me fytyrë. Të ka ndodhur që një mashkull të përndjeki, çfarë ndodhi? Ishte të mëshme. Kaq kisha. Mos pra përndjekur sa unë i përndjek. Zoti na ti që ke makthi. Po. Mendoj që vajzat që i ngacmojn apo i ndjekin çon edhe bëjnë vet veten, okay, vazhdoj. Sorry. What does it mean? Oh, vajza. Ishte shumë kënaqësi që e bëra këtë lojë me ju. Mua më mitalesh më duhet të iki. Okej, shpresoj që të shikohemi prap. Ciao, ciao. Have fun. Faleminderit. Ke dalë ndonjëherë me djem vetëm për interes financiar? Oh my god, no! E ke jo, aso. Ja, është... Mirë, ka mundësi të ketë ndodhur me shokët e klasës për në kafe, kur s'kemi pas lek për kafe. Po. A je mërzitur të një rajtë shumë nga një mashku, sa që ke menduar të bësh lesbike sepse një femër të kupton më mirë? Ok, të bësh lesbike mendoj që në këtë botë meshkuj. Po, është like se di, unë nuk ose kam bëjtur akoma nga një mashkull, por që të bësh lesbike më duket një botë interesante. Do bëjmë lesbike. Jo. I'm not ready. Cilë është pjesë e fizikut tënd nuk të pëlqen ose të krijon pasiguri? Shkurtësia, se nuk them dot gjatësia se jam e shkurtër. Ndërsa unë njihem që s'kam komplekse fare me trupin tim, pavarësisht se njerëzit vazhdojnë të më etiketojnë, shikoj si e shëndosh, ke barë. Oh, okay. I don't feel it, I'm okay with myself. Vazhdojmë. Pse u ndarbe nga i dashuri i fundit? Nuk jam ndarë akoma nga i dashuri i fundit, po presim. Të ndaj. Të ndaj.
Një herë në sa kohë ndërron recipetat? Sa herë lahet? Do të thënë, nëse lam një ditë po një ditë, jo, do të thënë ato kohë. Ndrohet recipeta. Vaj ça vesh? Në qoftë se duhet nxeza, bardha, bezh, vaj ça vesh, do të thënë. Zakonisht ndroj. Unë ndroj kështu. Vipi i shqiptar me cilën do të doje të kaloje një natë? Vipi shqiptar. Është kaq e thjesht, është kaq pranë nesh. E ke parasysh kur ka kanë fjalën? Elja. Yeah, come on. Ja, zot, është kaq i ngrëndshëm ai njeri. Vazhdo. Cila është gënjeshtra më e madhe që i ke thënë një mashkulli? Unë zë mos ti përgjigjem, kështu që do bëj një derë. Qyqyr, se vetëm unë. Telefonoj një të panjohur dhe bëje për vete. La la. Po më duhet një numër. Nuk kam miq. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, si je? Mirë, faleminderit, ju si je? Mirë jemi dhe ne. Po ti kshu i përgjigjesh gjithë që të marrin telefon? Po, zakonisht ata që marrin me numër, ata që marrin pa numër jo. Ua, pse me numër ti ka marrë numër ti? Po ku je tani, do pim një kafe? Jo, jam në Gjerush. Me çaj? Jam në Gjerush. Okej, thjesht ulem një kafe, s'maj masi gjë. Ose kur ta çeli? Ikim nga liçeni. Zvijen nga liçeni, po pik. Zvijen as nga liçeni? Pas një tajt, po. As nga liçeni, po qa bën që tani që me agjërim? Ashtë që jam në agjërim, po agjërkoj. Që bën agjërim? Okej, s'do dalim do më thënë. Dalim, ose më dalim. Ti ku je? Unë jam këtu të shpia. Ku e ke shpinë, shpinë, në shpinë, ku e ke? Shpinë e kam këte jafër, në Tiranë. Ku afër? Më thuaj ku jeti se t'vi më t'marë me makinë. Jo, nuk jam materialistë, në gjenë kam për dushë. Ua... Po ti se di qa makinë kam njerë? Po pra, se materialitës, mi ndërëse që pakim e kja, po e zënë kompo. O, zotë, i ki kajtë si duar në tjetër, se ti zbëke. Kështë e tutorial i jotë, që do në ndziri në jetë, si sa bimë atë mashkullin për vete, kështu? Nuk bëhe këtaj. A dhua? O, shiko, në nga ngellur dhe një. Në qëfar moshe ke humbë bëgjirin dhe si? Mami, më falë. Për këtë informacion, shtes që ty nuk të duhet fare, mos e shiko këtë pjesën, 16 vjeç, pse, sepse isha e lidhur e dashuruar me të dashurin tim. Interesante. A je ndarë? Jo, jam akoma. Oh, this is nice. Jo, nuk është aq nice. I still a virgin. Për ty vjen keq ta thash një herë. Mos u qaj, vetë ke fare. Pse? Po presim princin me kal. A vaj se do të vi me gomar ti. I think we are done. Mbaruam. Can I hug you? Yes. Okay. Do me follow on Instagram. For sure. Ne pasaj do pim kafe. Edhe këtë patjetër. Do më japësh numrin. Nuk po të ngacmoje, nuk jam lesbike. I know.